Rreth 200 milion euro do t'i kushtoj Kosovës dhe Shqipërisë projekti i gazsjellësit, i cili do t'ju mundëson të dy shteteve të furnizohen me gaz natyror. Këtë vlerë të projektit e ka bërë të ditur Ministria Zhvillimit Ekonomik të Kosovës për Tribuna Channel. Sipas kësaj ministrie, ky projekt është iniciuar me qëllim që të ndërlidhë sistemin ekzistues dhe atë të planifikuar të transmisionit të gazit të Republikës së Shqipërisë me projektin e arshëm të sistemit të transmisionit të gazit të Republikës së Kosovës dhe interkonektorët e transmisionit, të cilët janë pjesë e degës lindore të unazës së gazit të Komunitetit të Energjisë. Ky projekt me rreth 260 km gjatësi të përgjithshme parashikohet të krijojë parakushtet për zhvillimin e mëtejshëm të tregjeve të gazit natyror të Shqipërisë dhe krijimin dhe zhvillimin e tregjeve të gazit natyror në Kosovë dhe mëtej. Kostoja parashikuese e projektit cilet rreth 200 milion euro. Por për të arritur objektivin e zhvillimit të infrastrukturës së gazit natyror në vitet në vijim, parashihen të arrijen disa synime nga ana e qeverisë së Kosovës. Studimi i fizibilitetit për ndërtimin infrastrukturës së sistemit të gazit të natyror, hartimi dhe miratimi i masterplanit për gazifikimin e Kosovës, zhvillimi i legjislacionit sekondar në zbatim të ligjit për gazin natyror, themelimi operatorit të sistemit të transmetimit të gazit natyror, nënshkrimi marrëveshjeve të nevojshme për kyçin e Kosovës në rjetet ndërkombëtare të gazit natyror, miratimi akteve të nevojshme që lidhen me aspektet e sigurimit të së drejtës, së shfrytëzimit të pronës nëpër të cilën kalon linja e gazit dhe stabilimentet përcjellëse të tjerë. Në anën tjetër, njohës të rrethanave ekonomike vlerësojnë se zhvillimi i Kosovës në fushën e gazit natyror paraqet një sfidë. Gjasat janë sinqerisht shumë të vogla, pasi që numri i banorëve dhe konsumatorët potencial janë shumë të vogël me një investim i cili do të kapë sigurisht shumë të mëdha investive. Pasi që kemi dy faktorë, i pari është pronari i gazsjellësit, domethënë kompania e cila e ka organizuar dhe ka realizuar gazsjellësin, dhe dyta shtetet nga të cilat do të merret gazsjellësi deri në Kosovë. Përndryshe, Kosova së bashku me Shqipërinë kanë aplikuar me një projekt të përbashkët për gazin natyror në mekanizmat përkatës të SKE-s. Furnizimi me gaz parashihet të bëhet nga gazsjellësi TAP. Projekti është aprovuar për të qenë pjesë e listës së projekteve me interes për Komunitetin e Energjisë nga grupet punuese në kuadër të SKE-s. Dhe në vimësi pritet të aprovohet edhe nga Këshilli i Ministrave në kuadër të Komunitetit të Energjisë.